po vend edhe kultivues i narkotikëve. Por ka mungesë kapacitetesh, sa i përket temës së sigurisë, normal që Kosova ka sfida të mëdha jo vetëm tani, po në vazhdimsi që nga përfundimi i luftës me sigurinë, po nuk jemi të vetmit ne që kemi këto shqetësime, kanë edhe shtetet më të avancuara me mekanizma edhe sisteme më të avancuara edhe të luftimit, edhe të mbikëqyrjes dhe kontrollit të këtyre mekanizmave. Është shqetësuese se në Kosovë, përpara ka qenë Kosova vend tranzit, themi, të narkotikëve, të tregtimit apo të kontrabandës së mallrave, të njerëzve dhe qenieve njerëzore, po edhe krimeve të tjera të pa organizuara dhe të organizuara, mirë po kohët fundit është shqetësuese vërtet se ne nuk jemi vetëm vend tranzit, po vend edhe kultivues i narkotikëve. Për momentin, mekanizmat e sigurisë, unë besoj se janë të fokusuar edhe në luftimin e këtyre dukurive negative, por rezultatet, pasojat, që asaj e ndomshme ne ende nuk jemi duke i vërejtur, kam frikë se me kalimin e viteve do të ekspozohen këto rreziqe, sepse ka depërtuar ky element negativ në shoqërinë tonë, kjo dukuri tepër negative edhe te moshat rinore, të mos flas për moshat e tjera. Ne si parti politike ne dim se edhe pastrimi i parave, edhe krimet e tjera të organizuara në Kosovë, tani për tani Kosova i ka për pastrimin e parave i ka dy mekanizma, Bankën Qendrore të Kosovës dhe ka Agjencionin kundër korrupsion, të cilët përballen me këtë dukuri, mirë po natyrisht nuk është e mjaftueshme. Po ashtu mekanizmat e hetimit, ndjekjes dhe penalizimit të këtyre dukurive negative ekzistojnë, por ka mungesë kapacitetesh.